Femrat Pusho. Femrat Ja, që i bie se thaj, bëhet shumë ftohtë. Kum thonë nuk Pusho. Femrat Ja, që i bie se thaj, bëhet shumë ftohtë. Kum thonë nuk e di qysh e pastrojnë edhe nevojën kur e bojnë. Njeriu edhe pa bukë kur rrim edhe prapë përballon. Do më thonë, a qa me Mendoj që Shkurta duhet urgjent, po urgjent me fillu me ndryshu nivelin e debatit, e ka degradu shumë poshtë, e ka ul se për çka duhet debatuar dhe për çka janë Big Brother. Nëse një famën i rrit thojt apo i ngjet thojt, është e drejt e saj absolut, s'dush më lodh ti, as nuk kimi a marr erën ti, as nuk kimi u marr ti a pastrohet, as pastrohet. Nuk a vëden, ky është një prej debateve më banale që mundet mu diskutu. Hajde ta diskutojna femnat që i ngjesin ose i rrisin thoj, qysh e pastrojnë nevojën. O Zot, a disa e pata të vështirë një herë me menu qysh me fol në këtë rast. Kjo është banalitet, Shkurta, nuk je shumë ma e mirë se kaq. Ndërro këtë nivel debatit, heke këtë nivel debatit. Banale.